Hekurulla pas viteve nënë dhjetë në Shqipëri ka një hurditet e saj më të këqia, ndryshen nga ngritja malë që kanë patur mjetet e tjera të transportit, e një gjë nuk kanë dollur me trenin. Një fat të tjilë ka patur edhe stacioni e kurulluri mjedes në bashkineva u dejësit. Si të shikohet edhe për mes pamjeve asë gjë nuk ka levizur nga vendi. Ndërtesa të shkatruara, të këthyra në Gërmala, magazina që vetëm si të tjilë në kënëgjajnë, janë pamjet që do stacioni e kurulluri mjedes. Për balkë situate, Drejtuesit e këtij stacioni shpresojnë në investime të qeverisë. Si shikohet përmes këtyre pamjeve. Kjo është gjendja e stacionit hekurullor të mjedës. Në të gjithë gjatësinë e hekurullës nuk është investuar prej vitesh, duke lënë kështu thjesht një dëshmi të harresës. Dikur ishte mënyra e transportit më e përdorur nga shqiptarët, por që nga viti 1986, kur zyrtarisht përfundoi vepra fundit hekurullore, ultimi me tren është ndërruar në një mankëth. Shtuar këtyre problemeve, kësaj hekurulle i paracitet me shetsu dëmtimi i linjës e si dhe mungesa specialisteve pra në stacioni. Ga viti 1985, Shqipëria lidhet me rjetin hekurullore në dërkomtar, në përmjet linjës Shkoder Hani Hotit Podgoric, të Mali të Zi. Me gjithate që pas viteve në të djetë, këtë stacione kanë shëqëruar vetën problemet. Në gjithë të vite në vendin ton linjat hekurullore u shkatruan e përpasoj ato po jetojnë ditët më të vështira.